Skulptori Idris Balani ka qelur në Muzeun Historik Kombëtar ekspozitën e tij personale, në të cilën janë prezantuar shtatorë dhe buste të realizuara gjatë karrierës së tij të gjatë artistike, duke filluar që nga profesorët e tij skulpturës Hektor Duri dhe Muntaz Drami dhe deri tek Hasan Prishtina, Isa Buletini, Ibrahim Rugova e tjerë. Ndjeshmëria e autorit ndaj origjinës së tij çame, por dhe nga kërkesat e tij ndaj artit realist, kanë bërë që temat me karakter kombëtar dhe artistik të zënë vendin kryesor në punët e tij. Veprat e tij sot gjenden në parqe të disa qyteteve të Kosovës dhe të Shqipërisë. Artisti u bën apel institucioneve shtetërore që të jenë më të vëmendshëm ndaj skulpturës së parkut. Parqet tona janë bosh, për fat të keq. Ka nevojë për skulptur parku, ka nevojë edhe për skulptur me karakter historik. Kjo është çështje që i takon politikave shtetërore, që i takon bashkivet, që të nxjerrin fonde, të bëjnë konkurse, sepse jemi deficitar në këtë drejtim. Po të shkosh në qytete të ndryshme të botës, nga do që të kthesh kokën dhe gjeshve për arti. Këtu tek ne për fat keq jo. Një pjesë e skulpturave të Berlanit janë vendosur në Kosovë, ku spikasin Isa Buletini, Agjizeka, apo dhe Hasan Prishtina, që do të inaugurohet së shpeti në Vushtri. Ndërkohë, qyteti i Sarandës ka një bust të Hillary Clintonit, bust i cili mban autorisinë e Idris Balanit.